Ku kam betur i fejuari i lule Mustafes. Me vogla e motrave Mustafa në faqen e saj në Instagram, shfaqet mjaft moderne dhe me stil. Lulia e jeton dhe shion jetën dhe kjo duket në shumë nga postimet që ajo bën në rrjetet sociale. Mjaft e veçant në stil dhe muzik, por çfarë po ndodh me jetën e saj private, pasi këngëtarja prej kohësh nuk ka postuar ndonjë fotografi me të fejuarin. Kujtojmë që projekti i fundit muzikori këngëtares ishte lanësuar një muaj më parë dhe titullohet Oj Dashni. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.